Në botën e shpendëve, padyshim, ndër më të zgjuarit është korbi. Nuk është thjesht një zog I zi me pamje misterioze, ai është një nga krijesat më të jashtëzakonshme që ka mahnitur njerëzimin me radhë. Me një zgjuarsi që rivalizon dhe primatët, me aftësi për të njohur fytyra, për të ndjerë emocione të ndërlikuara, ky zog bart në krahët e tij një botë të tërë simbolike, mistike dhe shkencore. Nëse e ke menduar ndonjëherë korbin si thjesht një zog oguzhi, mendohu përsëri, ai është një portë mes botës së dukshme dhe asaj të padukshme. Ja të zbulojmë së bashku vetitë e papara që të lënë pa fjalë. Ai është përmendur dhe në librat e shenjtë si Bibël dhe Kuran. Korbi në Bibël. Në historinë e Noes, korbi është zogu I parë që ai dërgon nga arka për të parë nëse ujërat kishin rënë pas përmbytjes. Korbi nuk kthehet menjëherë, ndryshe nga pëllumbi. Kjo ka bërë që korbi të shihet si simbol I pavarësisë, por dhe I misterit dhe qëndrimit në errësirë. Në librin e Jobit, Zoti përmend se ai është që ushqen korbat, duke treguar kujdesin e tij dhe për krijesat që njerëzit shpesh I përbuzin. Kjo e kthen korbin në një shembull të mëshirës dhe përkujdesjes hyjnore. Profeti Elia në një moment izolimi në shkretëtir ushqehet nga korbat që I sjellin bukë dhe mish. Kjo ngjarje simbolizon se Zoti përdor dhe mjetet më të pazakonta për të ndihmuar të dashurit e tij. Korbi në traditën islame. Në Islam, korbi përmendet në tregimin e dy bijve të Ademit. Pasi Kabili vrau Abilin, ai nuk dinte si ta varroste trupin e tij. Atëherë Zoti dërgoi një korb që gërmonte tokën për t'i treguar se si të fshihte trupin. Kjo ngjarje simbolizon mësimin hyjnor përmes natyrës se edhe një shpend mund të jetë një mësues I njeriut. Simboli I lidhjes me botën shpirtërore. Në shumë kultura, korbi është parë si ndërmjetës mes jetës dhe vdekjes, një udhërrëfyes shpirtëror që sjell mesazhe nga përtej. Në traditat shamanike, ai shfaqet në ëndra si një lajmëtar I transformimit apo si thirrje për të hyrë në thellësinë e vetes. Aftësia për të kujtuar dhe për të mbajtur inat. Korbat kanë një kujtesë të jashtëzakonshme. Ato janë të aftë të njohin fytyrat e njerëzve dhe të kujtojnë një padrejtësi për vite me radhë. Kjo veçori ka krijuar bindjen se korbi shikon më shumë se ç'tregon dhe ruan të vërtetat në heshtje, gati për t'i zbuluar kur të vijë koha. Pasqyra e vedijes. Ndryshe nga shumica e kafshëve, korbi e njeh veten në pasqyrë. Kjo vedije ka ushqyer mitin se korbat mbajnë një shpirt të vjetër brenda trupit të ri, si të ishin kujtesë e racave të lashta të shpërndarë në qiellin e sotëm. Ai është zogu I transformimit. Në shumë rrëfime mitike ku shfaqet korbi, pason një ndryshim I madh. Ai është I lidhur me ciklet e jetës, vdekjen dhe rilindjen, një simbol I fuqishëm I transformimit të brendshëm dhe të jashtëm. Inteligjencë dhe mençuri e lashtë. Korbat janë ndër krijesat më të zgjuara në botën e kafshëve dhe aftësia e tyre për të zgjidhur probleme komplekse, për të përdorur mjete dhe për të planifikuar një mënyrë strategjike ka habitur shkencëtarët për dekada. Por përtej botës shkencore, në sytë e lashtësisë, kjo zgjuarsi nuk ishte vetëm instinkt. Ajo shihet si një mençuri e trashëguar nga kohët e para, si të kishte një qasje në sekrete të harruara që njeriu nuk I kupton më. Në mitologjinë nordike, dy korba shoqëronin zotin Odin, Hugin që pasqyronte mendimin dhe Munin që pasqyronte kujtesën. Ato fluturonin çdo ditë mbi botën e njerëzve dhe I sillnin Odinit të vërtetat e padukshme. Në këtë mënyrë, korbi nuk është thjesht një simbol I zgjuarsisë, ai është një simbol I diturisë së thellë, I dijes që nuk shkruhet në libra por që fshihet në erat misterioze, në hije dhe në intuit. Transformim dhe magji. Korbi ka qenë për shekuj një simbol I misterit të errët dhe forcës së transformimit të brendshëm. Në shumë kultura, ai nuk shfaqet si një zog,
por si një shenjë e një portali të dukshëm, një udhërrëfyes mes botës materiale dhe asaj shpirtërore. Ai është shpesh i pranishur në rituale magjike, në praktikat e shamanëve dhe në legjendat ku ndryshimi nuk vjen përmes dritës, por nëpërmjet kalimit në errësirë. Në mitet kelte, korbi ishte shoqërues i perëndeshave të fatit dhe të luftës, si Morrigan, e cila parashikonte rrjedhën e betejave dhe transformimin e shpirtit pas vdekjes. Në legjenda të tjera, korbi nuk është vetëm simbol i magjisë, ai është vetë magjia që udhëton në ajër, që fshihet në fjalë të pathëna dhe në shikime të thella. Ai përfaqëson forcën që të shtyn të shohësh përtej saj që duket, edhe nëse rruga për atje është sfiduese. Transformimi që korbi sjell nuk është i lehtë. Ai kërkon që njeriu të përballet me frikën, me hije të fshehura në vetvete dhe të kalojë nëpër netë shpirtërore për të dalë në anën tjetër, më i vetëdijshëm, më i fuqishëm dhe më i vërtetë. Ja dhe disa fakte shkencore mbi korbat. Korbi është një nga zogjtë më të mëdhenj të familjes korvidëve, me një gjatësi trupore që mund të arrijë deri në 66 centimetra dhe një hapje krahësh 1,3 metra. Ato kanë një jetëgjatësi të gjatë për zogjt, duke jetuar deri në 23 vite në natyrë. Korbat kanë një sqep të fuqishëm dhe të mprejtë, i cili u lejon të konsumojë një gamë të gjerë ushqimesh, përfshirë mishin, frutat dhe insektet. Ata kanë një sistem të avancuar tretje që u lejon të përballojnë ushqime të ndryshme dhe të papastra. Korbat janë të njohur për aftësinë e tyre për të fluturuar në lartësi të mëdha dhe për të kryer manovra të ndërlikuara në ajër. Ata kanë një sistem të avancuar navigimi që u lejon të gjejnë rrugën e kthimit në fole edhe pas udhëtimeve të gjata. Korbat kanë një shikim të mprejtë që u lejon të dallojnë detaje të vogla nga lartësia. Ato janë në gjendje të zgjidhin probleme komplekse njëlloj si një fëmijë 5 vjeçar. Ato mund të planifikojnë të ardhmen duke ruajtur mirë mjete për përdorim më vonë. Ato kanë aftësinë të imitojnë zëra, madje edhe fjali të shkurtra. A e dini që korbat jetojnë në çifte të përjetshme dhe kujdesen bashkë për të vegjëlit, pra janë monogam? Në dimër ato mblidhen në turma të mëdha dhe flen në grupe. Ndërtojnë fole të mëdha, shpesh në pemë të larta ose ndërtesa të braktisura. Korbat i ruajnë mbetjet ushqimore për më vonë duke i fshehur. Ato janë të aftë të udhëtojnë kilometra të tërë për ushqim dhe të kthehen në të njëjtin vend. Korbat përshtaten shumë. Ato janë të përhapur në të gjithë botën. Mund t'i gjejmë nga tundrat arktike deri në shkretëtira të nxehta. Ata janë shumë të adoptueshëm dhe mund të jetojnë në mjedise të ndryshme, përfshirë qytete apo zona rurale. Korbat përdorin një gamë tingush për të komunikuar me njëri tjetrin, duke përfshirë thirrje paralajmëruese dhe tinguj të miqësisë. Ata janë të njohur për lojrat e tyre siç është rrëshqitja në borë ose fluturimi me objekte në sqep. Korbat janë shumë të kujdesshëm dhe shpesh vëzhgojnë mjedisin përpara se të veprojnë, duke treguar një nivel të lartë të vetdijes. Ata janë të njohur për ndërtimin e folesë në vende të larta dhe të paarritshme, siç janë shkëmbijtë dhe ndërtesat e larta. Korbat janë shumë mbrojtës ndaj territorit të tyre dhe shpesh për zënë të huajt që afrohen shumë. Ato bashkëpunojnë në gjueti dhe në ndarjen e ushqimit me anëtarët e tjerë të grupit. Korbat kanë një shikim tepër të mprejtë që u lejon të dallojnë detaje të vogla nga largësia. Ato bëjnë shumë manovra në ajër dhe mund të fluturojnë deri në lartësi të mëdha. Pasi sistemi i tyre i navigimit u lejon të gjejnë rrugën e kthimit në fole edhe pas udhëtimeve të gjata. Edgar Allan Poe është një nga shkrimtarët më të njohur
të letërsisë amerikane, i cili ka krijuar një poezi të titulluar Corby. Poezia tregon historinë e një njeriu të trishtuar dhe të dëshpëruar, i cili është duke u lutur një korbi që t'i jap përgjigje rreth ndarjes nga e dashura e tij, Lenore. Njeriu është i munduar nga dhimbja e humbjes dhe dëshiron të di nëse ka shpresë për ringjalljen e saj në botën tjetër. Korbi, i cili fluturon në dhomën e tij dhe i përgjigjet me fjalët "Nevermore", asnjëherë më, bëhet një simbol i pafundëm i dhimbjes dhe i humbjes së shpresës. Ekziston një legjendë e Apollonit dhe e Korbit. Apolloni ishte një nga perënditë të lidhura ngushtë me natyrën dhe jetën. Ai ishte perëndi i diellës, dritës, muzikës, parashikimeve dhe shëndetit. Në lidhje me Korbin, në një mit të njohur, Apolloni ka një histori interesante. Kur një korb i bardhë i raportoi diçka të papëlqyeshme Apollonit, perëndia u zemërua dhe e shndërroi në një korb të zi. Kjo ndodhi si dënim për gënjeshtrën që ai mendoi se kishte bërë. Pastaj korbi i zi u bë simbol i fatit dhe i lajmërimeve të këqija, duke i dhënë një rëndësi të veçantë në mitologji dhe në art. Korbi është një nga simbolet më të fuqishëm dhe më misterioze në mitologji dhe letërsi, një zog që na lidh me mendime të thella për jetën, vdekjen dhe ringjalljen. Si një krijesë që ka kaluar përmes shumë kulturave dhe mitologjive, korbi ka marrë kuptime të shumta dhe ka frymëzuar shumë shkencëtarë. Ndonjëherë njerëzit raportojnë se një prani korbi ka ndodhur në shtëpinë e tyre në çati apo në ndërtesën përballë kur dikush do të vdesë në familjarët e tyre. Duket sikur ky shpend ka diçka magjike e mistike brenda tij. Nuk e di nëse ju ka ndodhur ju apo keni raste të tilla. Mund të na shkruani në komente dhe mund t'i bëni share kësaj video. Faleminderit që na ndoqët dhe mos harroni të na bëni subscribe në kanalin ton.